afrimi 20-të mbahet mend si një vit i vështirë si pasojë COVID-19. Afrimi i festave të fundvitit e kanë nxjerrë në pas situatën me të cilën duhet të përballen tashmë si tregtarët ashtu edhe konsumatorët. Në tregun e frutave dhe perimeve këtë vit ka shumë pak shitje, megjithëse çmimet janë të ulta. Dhe tregtarët e përcaktojnë si krizë këtë periudhë kritike. Po blerë nuk ka. Nuk ka blerë krizë financiare nga njerëzit nga ajo. A vitet e tjera çmimet janë shumë lirë, po shitje nuk ka. Nuk ka para populli. Vjet të çmimet janë 30% më lirë nga gjithë vitet janë nga të gjitha procedurat, nga të gjithë prodhimet. Vjet ka qenë 8 lek portokalli kile, te vit është 5 lek. Edhe shitje ka. 30% nga të gjitha, 30% deri 40% më lirë nga gjithë vitet e kaluara te vit. Tamam krizë. Asi ditë të zakonshme nuk është. Ditë të zakonshme në këto vite ne nuk merrim fyrom. Si vit nuk ka as nga një rok në banakt. Të njëjtin mendim ndajnë edhe konsumatorët, të cilët tregojnë se pavarësisht se çmimet janë të ulta, nuk mund t'i përballojnë, veçanërisht pensionistët, për të cilët ky vit ka qenë tepër i vështirë. Në këtë prag festash, në krahasim me vitin e kaluar ka disa luhati. Por për shumicën e popullsisë është e papërballueshme. Nuk flasim për këto, për disa fruta prodhimit të vendit, por të importet nuk blihen. Po kështu nuk blihet mishi. Me të ardhët e një pensionisti. Nuk mund të mbledh një pulë me 4.000 lekë. Nuk mbledh mishi me 9.000 lekë. Këto luhatje, mendoni se si mund të kryet festën në një familje me një pension. Po mbi të gjitha s'ka kënaqësi. Kur s'mbledhesh dash me dashurinë tuaj, me të afërmit, me gjithë, duke qenë mbyllur brenda me 3-4 veta, vetë kuptohet. Po mua kanë mungu gjithmonë. Ndërkohë, ditët e fundvitit janë shoqëruar me rritje çmimesh nga ana e tregtarëve, por nuk dihet nëse kjo situatë do të përsëritet edhe këtë herë.